Bojsk. Hajde për ako. Po pra. Haxhia për pas selam, Haxhi Geci. Në, o, Po, faleminderit Po, shumë. Faleminderit shumë. Hajde. Bajalil, ku jem tash? Që tash jena në gote ka shkojmë në Bojsk. Bojsk po shkojmë, a? Po, me emër të Zotit. Pa armatus, pa armatus, pa kurgjo. Çfarë armatus në bënë, po këtu ta ka, po ke, po vjejera shtet, se këtu ta, kjo është vend, këtë mogjën e Kosovës ta ka shliru Dadaroz me Lumir Abdixhikun, mos me kokta. Që shpë për të tha ma herët Albini. Jo, më ka ka kum ka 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 kum thona. Po. Ku ku nona jam çka pas në thonë. Ja inshallah. E sa thoj ki që i ka, do me thonë, Mitrovica Veriore deri 70 kilometra i ka deri. Do me thonë, ko ka dy herë ma e madhe se aja Mitrovica Jugore. Po kjo po kjo mogja more, kjo është vendi mogja e vendit, mogja e Kosovës, pa të cilin nuk mundet Kosova me mbijetu, ca mundet Kosova me bon kur i merr, kur ta merr bukën edhe ujin. Kjo buka e Kosovës. Edhe këto ta kanë bo zajednicën, mas 15 vjetë veç kish kërku ndarje, që kur në që për kërko sot Srpska Republika e Bosnës. Këta janë qëta. A mos ndodh aja, kur s'mund me ndodh? Nuk mundet me ndodhë sa të ka shqiptare dhe që t'i brin djem nacionalista. Nuk mundet, nuk mundet djem, unë nuk i takoj as në atina grupit të Albinit, që i quhen vetën marksista, leninista. Tja, je me Albinin pas Alida jo? Jo, s'jam, bre burr, unë s'jam ko, as s'jam kurrë me Albinin, po Albini e ka mirë, ta kanë keq. Se Albini o djallë më i forta, ti po jetë që sajt ka ta ka shliru e Lumir Abdixhiku, ose Dadarozi Lladrovcit edhe Lubomiri i Preshevës. Ti kallzo qysh dusha, ata kanë shliru që ta dy Albini. Në rë më rëvërë në të sene, pa falësisht kur a jam me Albinin atë jam, si t'ja tregoj shty në LDK? Që kjo është realiteti, këta të shojnë, je bon ve ve. Për burrë dhe sa është ajo heq. Dere që tash mirë kalu, s'na ngutë si kërkosh as, as serb as kurgjo. Kanë me të ngutë kur, edhe kjo vend këtu, këta, qatë ditë që ta morën shtetin këta, se këta në fushat ju ndalë, na ishin mas Grenellit në Amerikë, me i thonë një mëna të rrëzojmë Albinin, 1 miliard flasin mjetet e informimit i ka dhonë Serbia me rrëzu Albinin, ta thënë një me Serbin, me rrëzu Albinin, para me nuk bërë qka flasin, po si në tokë të bukë, so burë, pasha Zotin. 1 miliard i ka më, pse more 1 miliard mi dhonë, me si ka ka me Albinin kë, le miliardin të në gjep, vepro tjera punë, puno tjera punë. Këto janë marifetet e flishta që njerëz.